Në ditën e dytë të vizitës së saj në Maltëzi, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka takuar përfaqësues institucionesh e partish politike shqiptare. Në Ulqin, Osmani është pritur nga kreu i komunës, ndërsa ka vendosur lule te plaka përkujtimore e refugjatëve të vitit 1999. Në takim, u ritheksua lidhja e fort mes dy vendeve. Bashkëpunimi është jashtëzakonisht i madh, është një bashkëpunim që po thellohet, jemi shumë me shpresë të madhe se do të rritet në muajt dhe vitet në vijim, dhe natyrisht edhe qarkullimi i njerëzve do të rritet kur të përfundojnë projektet infrastrukturore, të cilat do të shkurtojnë shumë rrugën ndërmjet Kosovës dhe Malit të Zi, dhe kjo do të arrisë edhe turizmin, por do të arrisë edhe bashkëpunimin tregtar. Ne si Komuna Ulqinit presim në periudhën e ardhshme disa investime strategjike nga afaristët kosovar në disa lokacione strategjike për komunën tonë, dhe kjo mendoj se do të jetë një simbol jashtëzakonisht i mirë për ne si Komunë të Ulqinit, për shtetin e Kosovës, por edhe për gjithë shqiptarët në rajon. Më pas Osmani në Ulqin ka takuar edhe përfaqësues të partive politike shqiptare. Ndales, në kuadër të vizitës në shtetin Shqin, presidentja e Kosovës kishte edhe Tuzin. Shqiptarët këtu në Tuz, por edhe në komunat e tjera, kanë luajtur rol vendimtar në pavarësimin e procesin e shtetë ndërtimit të Malit të Zi. Sot komuniteti shqiptar në Malit të Zi vazhdon të jetë një faktor jashtëzakonisht i rëndësishëm në shtyrjen përpara të shtetit të Malit të Zi në rrugën evropiane, që është jashtëzakonisht me rëndësi, sepse edhe ne në Kosovë, siç e dini, ndajmë po të njëjtin orientim strategjik. Kemi ndier vetin të nderuar, mirë po ndjeposisht, vo thënë saktë edhe të emocionuar, sepse i pari i këtij shtetit për cilin gjithë shqiptarët e posaçërisht veprësisë dhe Malzinë mbillën shumë me Kosovën. Në Tuz, Osmani ka vizituar njën nga bizneset e sukseshme të kësaj komune, i cili është investim nga Kosova.